Okej, okay, ma. Jo, katër sy. Po mu, vesh një më duhet. Vesh sa me pa atë kriminel, edhe me palu një herë mirë. O Ben, edhe sa e duhet me thonë, mos hin mes me edhe yllit. Lejnën, e lejnën. E lejnën, po na kolege e kena. E ku a? Të ndet. Të tja? Ti duhet më du se në dojnë a shumë. Alo, dok, yllë jam. Qyqy, ky qulli babë. Po se zgjat shumë, bjerë i strikë që kur në vëru, rak, rak, rak. Tu je që akim tanë edhe notën e mirë. Po tham shkurt pra, a mund është më qitë kontakt me maska? Pse gjithë njerëzit mi u bëjnë keq? Aja, Lena u anë e mija? Se dojmë në po të vujt. Qa pëse? Më së mërzit se edhe Alia që shto kom, po më ka kalu krejt. Tje. Ej! Po Alia nuk e ko kërkan. Që uve u kam? Maskat. Se shka i vyshin. Më po antari tyne. A, maskat e nonës. Po fështi këna me pas zdo puna me ata. Pish pak me menu. Pse? Pse pra të njëtën ku? Ata e shkeri kiri e ti urdzove në ru. Shef, ti qka pas ka ndodh me ty. Se ti nuk thirë kësot me urgjensë. Po, Ali nuk e ka vetë kërkosh, që u ka kalu më bërë të skenda. Pse ata ty dojnë me të godit të njerëz më të dashtu. Kështu që me të thy shpirt njështë me njëherë, përsta. Ta kanë shkel nusen. Edhe ta kanë morë lovin. Jo që e vënu, po nesër është një ditë speciale për neve. Ako ka kujtu për neve aja? Marë dost janë, se kemi që tu. Po, që e paska ndrova? Po jëllë, që se do me pas që qëni, mirë, po në që se zdo, Jo. Ben, në në gujën më njërë! Falë minë, është e vërtej që në metrimin e kemë do mos marveshë, po ti kur gjasë në këtë rast. Mirë, që ta është në pakë njësë. I vogullin je mëre kopili s'kejnë dhe si me mëzornë. A e se ditë me ka kipun? Që më dhe të mjeku? Halo herët është. Ta shpjekin për intenzivit. Masë ndek i presim rezultatet. Halo ma bon qka? Ti mos folë zagarë, dili është! Më i fikus zagoj! Më së përzi, bujarë! Ruju, shef!